Kështu dukej Maqedonia para një viti, kur kufiri një gur me Greqin, e patën vërshuar refugjat nga vendet të Azisë e Afrikës, që kërkonin kalim drejt Evropës. E në rast se një situatë të tillë përsëritet, Maqedonia është e gatshme për ta përballur, theksoi ministri i punëve të brendshme Agim Nuhiu në konferencën rajonale për gatishmërinë e vendit për të përballur me valën e re eventuale të refugjatëve. Ai theksoi se nëse Turqia vendos të lëshojë refugjat nga kufiri turko-sirian, Maqedonia do të ndihmohet nga vendet aleate të Evropës dhe në koordinim me to do të reagojë ndaj krizës. Sigurisht se të gjitha veprimet të cilat në mënyrë indirekte mund të rezultojnë nga kriza e migrantëve, ne jemi duke i përcjellur. Më shqetësuese se mund të jetë skenari i mundshëm i prishjes së marrëveshjes së Turqisë me Bashkimin Evropian dhe të kemi një numër të madh të migrantëve. Ne do bëjmë përpjekje që të gjitha shërbimet të koordinojmë edhe me partnerët evropian dhe amerikan. Nga sektori civil theksojnë se përkundër asaj se vendi ynë po ballafaquohet me krizë politike, ka kapacitet që të përballet me një val të re të emigrantëve. Por kryetari i organizatës jo qeveritare Legis, Jasmin Recepi, thotë se Maqedonia nuk ka kapacitet për të ndalur dhe bllokuar hyrjen e tyre në vend. Deri në qershor të vitit 2015, Maqedonia ka qenë pikë e zezë për emigrantët. Ne u munduam dhe kërkuam nga Ministria për Punë të Brendshme që të ndrohet ligji për azil dhe të lejohet qëndrimi legal prej 72 orëve për azilant dhe mundësin që të mund të përdorin transport publik. Me këto u ndryshuan shumë punë, ju lehtësua transporti refugjatëve dhe me këtë kalimi i shtetit ton ishte krejtësisht i sigurt. E për profesorin e sigurisë Blagoja Markovski, kriza me emigrantët është krizë që tangon të gjithë globin dhe duhet të trajtohet në nivel global. Sipas tij, valën e re të refugjatëve mund ta shfrytëzojnë edhe terroristë dhe njerëz të kërkuar ndërkombëtarisht. Ka Republika Makedonia nema kapaciteti da može da gizgriži ovje. Maqedonia nuk ka kapacitet që të mund të kujdeset për këto refugjat, dhe kështu, Republika e Maqedonisë duhet që të vendosë, ose për një zgjedhje të përbashkët këtij problemi me Bashkimin Evropian, ose të sillet ashtu siç sillen fqinjtë verior të vendit, gjegjësisht të mbyllin kufin për refugjat. Shqetësimet për një val të re të emigrantëve kanë ardhur pas deklaratës së presidentit të Turqisë, Recep Tayyip Erdogan të njëjtën, kur theksoi se Turqia mund të rishikoj marrëdhëniet politike dhe marrëveshjen për refugjatët me Bashkimin Evropian pas referendumit për sistem presidencial që do të mbahen në prill. Marrëveshja arritur me 18 mars të vitit të kaluar në mënyrë të konsiderueshme ka ndalur rrjedhën e valës së emigrantëve nga lindja e mesme drejt Evropës, duke ndaluar me qindra mijë emigrantë brenda kufive të Turqisë.